Mirëmëngjes. Bardh. Ardhë të bardh kjo ditë. Bardh. Bardh. Thashtë e tha për bardhin. Ja, bardhyl. Thashtë e tha për bardhylin ton. Shme duhet më me bardh. Dedi fra Sara, apo thashtë e velere. Larë të qoftë më. Ah, okej, okej. Po e ke patriotet. Po të slivje ka më së pëlqejnë flokët. Veshë një bluz një ditë që nuk më ngjiti. Po si e? Unë shumë mirë. Të shko ka shumë kjo qaketa. Shumë mirë. Për ata që nuk më ndojnë se kam pirë më brëm, jo, thjesht jam pa gjumë, se sytë shive pak në final, se të shfarë sysh të të mërshëm. Ua, shfarë sysh ishë njërë sysët pak? Mos, atë nuk e bëjë, se është e sigurët, pastaj në ikin edhe ato sa këna jam bërë në Instagram, ikin. Po do t'ikin një gjusë këje, se s'ka në një. Hajtë maj, se ne jemi rejtë. Do bështë, do bështë. Cika, mos miki këja plotë, se po miku gjusë këje në regu. Po këja plotë, mos miki. Po bështë, me gjusëm kam bërë gjitha ta. Se me zori kam bërë ato sa kë kam në Instagram. Ti se di sa kë. Se di sa kë kam, po. Po, duhet a dish, duhet t'jesh informuar për këtë tua. Qarë, thua. Po, hape shifet tani. Qa t'hape? Instagram. Ti do të shohësh këtë mija tani. Është në darë nga emision. Hape, thot shife këndë tani. Shumë kuriozë është kjo. Nuk bëhet emision me ju, fare. Shumë kuriozë, e vërtit është. Po hëbra, jam në kohë. Jo, është e përvënd. Është e përvënd. Po jo, shumë e guximshme është të kërkoj live. Për më se ka momente që nuk kapet interneti, nuk kap valjë. Se kemi dhe friends, ja. Po mos më se ja i... Jo, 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 mos ja ledzo, mos ja ledzo. Mund t'i blej, kështu që mos i ledzo. 465.000 fara. 4? 4.000 e... 39. 4.39, po ja ndryshoj. Ja ndryshoj. Ja vajti gjasht. Pashtu janë algoritmet, varet. Varet, lëvizit. Ta një që i ledzon ti, opa, shpërthim kështë e Instagramit. Po sa do ndryshoj, rej, sa do ndryshoj. Në, vësi di, i blejun. Imaginë, pas kësaj përshë di sa do të shkoj këj aty. Ka ndarë dhe oferta për blerë këj Instagramit. Produktet ushqimore që konsumohen me lukë. Atere, për ti... A, abraha tani. Për ti këve të mija, si jeni zgjuar sot? Me shumë kë. Wow, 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 wow. Bravo, Romina! Të plirë. Me qofë se nuk dhe ishim live, do a kisha ndërprerë. Po ja që jemi live, kemi këto. Nuk bëjt e misaj. Vazdon t'jesh në tjetin mendim. Po t'i kërkove dhe rej live, që. Që të tregon të këtë. Të tregon të këtë e vetë. Njërës në Instagram. Do më të maska asim. Për këtë e vetë. Oke, oke, i në shumë. Një gjë është e sigurt, këtë nuk i ka njësaj. Êshtë e sigurt. Kjo po. Jo po, jo po leva, jo po iksi. Filoj me videot virale të lutem. Po, ma virale se kjo s'ka për të bëndë një gjë. Mirë, mirë. Ecim të videot virale. Fantastik. Po shumë bukra kësë. Nuk e tim. Oke, po që da një, tihim reklama që të regullojmë të ollotë që nga këndalë. Ishën fantastike. Ishën shumë shumë bukra. Sdo mos ato, aji kolegu i krenarit ishë. Krenar të përshëndesis. Ishte fantastike, aji ishte brillant. Aji ti drishon. Që se kuptoj se që ishte duke bërë. Ose në rase më të mirë është Olsi. Që e shikonë që, që e duke bërë më plak. Olsi ishe krenarit. Ishte ato na janë fantastike. Dhe super, super të shishme. Po, tre përbërës në i gjetëm, në se. Njohem shumë mirë të në. Dhe vreku, orikjeta. Thjesht, ishte ajo... Ishte ajo momenti që thyesh në gjitha pjatat, nuk e dje i ka ndodhë në njerë krenarit në karrierën e vetë shumë gjatë. Pytojësim, se o... Thyesh pjata. Por që do në e thot krenari këtë, se kur ta shoj, jam i sigur që do qesh dhe vetë në atë video. Kjo është pak po e sigur. Dhe në fund farë do këta shqia, për qëfar më thangë, këtu mua, ta. Që të zdin e ta, të gjëra. Imagino, u emocionua dhe ledin, bravo. Po, u emocionua dhe pastere. Po, po, është ndjeshëm. Po, të që nuk që ka kaq teknologjik, sa që duket. Është emocional. është emocional, është i prekshëm, nuk është me teknologi, kështu, nga këto të fundit. Po, është me ndjenja. Po, jo me inteligencë artificiale, duhet. Vazhdojmë, vazhdojmë. Marë mirë pas, kam pas këndetë se përre kështu. Bukur, bukur i ke. Ua? Qam qakëzdi.
Çamçaçër? Më pëlqen shumë se gjithë i themi çumçakiz. Çimçakiz. Ha? Si thua ti? Apo i thua çamçakëz ti? Unë them gjithmonë ashtu si ç'është. Rafika. Çimçakëz. Ha, mi si i thua me vërtet? Si themi ne? Po si i thua ti? Moj çumçakiz. Çumçakiz. Po ti? Çumçakiz, as diskutohet fare. Çumçakiz, çimçakiz. Ku ti unë? Ça të vi për mbar? M'jep një kështu. Por na ndihmo ka vetë. Nuk ka problem. Po. Prandaj, domethënë, nëse njëri do të është një grup shoqëror dhe nga ata 6 veta, njëri nga ata nxjerr një pako, çimçakëz, çamçakëz, çam çumçakëz, çamçakëz. Janë të gjithë kështu me edhe sepse janë gjithë të stresuar dhe ajo. Edhe pastaj çumçakizi sikur shpërndan drogën. Shëra si sa çaji. I ku pako. Kështu. E kam vujtë dorë. Vajti këtë vezin e drogës që është shumë e. Jo, nuk dam për çumçakëz. Me të dëgjuar e kam. Po jo e vuaja këtë në gjimnazë. Vaja gjithmonë orbit me vete. Po, po. Ishte bërë kështu nga këto produktet luksi. Po, të... shiko, ka dhe njerë si për shumë ti i zjatë orbitin e thonë rofsh, jo, se së më mba një ergoja. Okej, okej. Ka dhe nga ta ishte thonë që jo një, pra dy, si të reklamë. Ja, bukur shumë. Ka një ri, unë nuk mund e mdo të pra. Po, që e vërtet, është e vërtet që ndimon në kundër stresit? Mua më ashtu në stresin. Vërtet? Po. Po se rrisha gjithë kohës, kështu, se mbaj do të shumë gjatë, se po. Nu, aty nuk ka dhe një kohë të përcaktuar, aty është një gjë e përgjithshme. Po ti rri mund të analizosh arsye pse. Ja, ja, s'ka arsye fare. Unë e kam sjellë si temë diskutim. Ndërkohë, unë kam lexuar dikur në një studim që thuhet disa në periudhë provimesh, për shembull, sugjerohej që studentët gjatë kur lexonin mësimin dhe një ditë para provimit, duhet i përsërisnin të gjitha mësimet ose leksionet duke përtypur çimçakiz ose duke patur një karamele, sepse kjo gjë përforconte kujtesën dhe memorien e çdo studenti, të paktën kështu thuaj, largonte stresin dhe të gjitha këto. Tani sa duhet mos e mbaron provimet, po. Në fakt njërës që mund të kemë provime, Romina. Në fakt, e ka këtë efekte, shumë shpërqendrues në momentin që je duke ngrënë çumçakiz, çamçakëz. Aha, ata janë njerëzit që e hanë kështu gjithë në dëllat shqitje. Po, ata janë njerëzit që ata nuk duke lejuar. Po, ata është ndaluar sepse ka një ndotje akustike të të meshme. Dhe jo vetëm. Lutem. Është kjo, zhurma. E të mërshme, do me thënë, ju kërkojnë djesë gjithve ju që tani sa po mund keni hapur sytë. Okay, ju kërkojnë djesë realisht për këtë zhurmën, po që e besoj që të gjithë ju që mund në ndishtin tashmë, të gjithë ju që mund në ndishtin tashmë, e keni një person në jetën tuaj që e bënd të. E kemi. Mund ta bëjë për inat. Gjithë e kemi. E di që dikush e ka bezdi. Por shumë, unë kam bezdi kur kërcasin njerëzit gishtë, atë kam të me. Edhe unë. Ja. Dikush do rrjet. Dikush do dalit të rrjet, pra, okej. Po, falem derit. Ju thoni që të jesh me zvajzave është privilegj, është nderë. Po, mua ka qënë nderë, po ka qënë dhe pak që derë, do më dhënë, po që... Të ke pak e shte, ja, pjesën brava kurizit, po të shikon njëri? Po të shikon, ne kujdesemi që vetëm këte. Është e vërtet, është e vërtet. Pjesa pare e shumë në regullë. Mirë, ikim të titullit tjetër, se këte knashëm. Njërzit inteligent vuajnë më shumë nga dhimbjet e kokës, Rej Bezhani. Fokusojni se është i rallë kjo shtrëngim dore. Fani, po ne që themi nga dhem shumë rallë, për shumë dhe thotë që nuk të regojmë se herë nga dhem koka. E, po, ta shisë, se di. Ah, edhe kjo ishte e bukur. Po, që të bëmë? Edhe kjo ishte e bukur, po nuk ta shtrëngojnë dorën, se më përqimë më shumë titulli. Po, do të kenë dhimbje nga... Nga që kanë shumë sasi truri. Po se mendoj maj shumë sa fryet e i truri. Sdo mos të keshë dhe dhimbje kokët. Për shumë unë kam finja, rejt i bjen flokët. Aty është, vetëm nga inteligenca e lartë. Më vjen shumë keshë të them të dyve, një të vërtet të madhe të të hidhë, që jeni të dy me migrenë, që më skalinje me asme dhimbje në kokët, asme inteligencën të uaj.
është thjesht çështje migrene. Po na lër të mendojmë. Po dhe migrena e ka një shkak, o bora, se shtohet momentin që ti fillon. Po në fakt je nga ato që ke vajtur ta zbulosh shkakun e migrenës. Patjetër, më si jo. E ke nga zgjimi në orën 5:00. Romina shkon tek farmacia për ilaç migrene e pi ilaç stomaku, domethënë është nga ato. Edhe kjo ka ndodhur. Po, po janë raste shumë të ralla këto, nuk është se na bën përshtypje. Eksperimentojmë ndonjëherë edhe me ilaç. Po. Faleminderit që na informon për gjitha këto që të mos gabojmë ne. Kush do kështu kështill, kështilla, kështilla se si të pushoj dhimbja e migrenës. Kush do të ishte dizë? Se e vuajnë vet mbi supën dhe mund t'ju këshillojmë. Bravo ti, bravo. Se ke nisur kështu konsulta për njerëz janë me migrenë. Po. Ke zyrën që ta dinë të gjithë interesuarët që mund të të vinë. Më shkruani në Instagram, në social. Te këtë mi. Je vetëm më shkruani. Po, a shikon? Hajtë të kthej pastaj përgjigje nga këtë vetase. E kam bërë kët. Po kanë thënë fakt që ka njerëz që stresohen pse kanë pak kë, domethënë Instagram, se është punë lekësh, po kur i shtohen pastaj kët. Normalisht që bie dhimbja kokës se shtohen legët. Jo, ose mund të të dhimbja akoma më shumë koka sepse duhet të mendosh se si ti mbash dhe ti rrisësh akoma më shumë. Pikërisht. Vazdojmë. Po, vazdojmë. Dhe shtash artikulli tjetër. Wow. Paqosja e radhës. Katër zakone të mëngjesit, nëse dëshironi t'i arrini 100 vjeç. Po që duam nga ishën herët e sigur që duhet t'jetë një në ndërto. Mendoj unë. Mendoj se kështu na leverdis neve. Ti mbase mund ta dhe ta kish lexuar. Jo, mos e kam lexuar, jam thjesht e zgjuar. Të bësh aktivitet, të nisësh punën herët. Po pritet se mund të shoh më nga syt. Të bish një gotë ujësë, të hash mëngjes. Si ishte edhe një. Katër zakone të mëngjesit nëse dëshironi t'i arrini 100 vjet. Po çfarë mendoni që mund të jenë sa ta gjej? Dëgjoj pra, duhet të thënë një 5 herë kështu po. Të bësh gjimnastik besoj, ndoshta në mëngjes, tani është aktivitet. Po. Patjetër mos ndoshta mos të shmangësh vaktin e mëngjesit. Po, po, po. Po pra, një është pra një gotëjesë. Është, po. Gjeni thot ikigai tuaj. Urdhëro. E, dini që është ikigai. Tani mos në folë me kështu la fetë pista që në pikë në gjesit. Që thosh? Ikigai juaj. Që është ikigai? Që është ikigai? Prokufizimi japonez thot përshkruan shkëndijat që ndryqojnë shpirtin dhe ju zbulojnë kuptimin e jetës. Unë këto shkëndijat i di kur më ze korrenti se që më nuk i gjithë. Korrenti? Qa e në to shkëndija këshu? Vetëm kur kam e elektricitet që ma bëgjë. Vetëm kur të ze korrenti? Po, në po gradici është dhe bora. Po, në po të në alini të themi në ka dhe kemi arruar fara. Edhe kështu e bora të shke. Po, mirë. Edhe ti me rë këshu e ke? Korrenti. Korrenti. Ka, pa jo ja hesh nga njëra. Po të vazhdoj rej të lexoj. Rai unë. Zakonet e mëngjesit thot, gjithmonë është ushqimi i mirë dhe i kontrolluar. Një e gjeta, vazhdo të tjetra. Po e gjete njërën ti, pavarësisht se ne të tre ham byrek në mëngjes. Jo, më pse. Jo, ti e bre. Mëngjesi nuk konsiderohet ora 10 ore. Jo, jo, mëngjesi është kur zjo. Jo, unë kam qenë gjithmonë ushqimin, një gotuj esëll. Vetëm një farkore unë prishe pak. Po, konsumoni mëngjes para se dilni nga shtëpia, mos pini kur kafe me stomakun bosh, kaq. Bravo, Bora. Kafeja. Pastaj thot... vazhdoni hani. Kafeja hyn në zakonet e nevojshme të mëngjesit. Po, këtë e kemi, po ne që jemi intolerant ndaj kafeinës, si bëhet? E po s'do rrosh që një. Ta kësira, të rrosh e nëntë, në të nëntë. Qa të dhe? Në të nëntë, opa. E dhe kjo e katërta më pëlqega shumë. Hap. Hap, hap, hap. Qas? Thuaj një fjalë të mirë në mëngjes. E do rrosh një. Mëngjes. Mëngjes. Unë e sigur që nuk do rroj një qimë vjesë. Se, qa të në të shpisë, dil mërsh duku. Në mëngjes, unë zjojëm vetëm duke sharë. E, tregojmë shumë i, do më thonë. Ti shanë? Jo. Zgjohem gjithmonë duke sharë jo. Mëngjes, nga ti... që kur zgjohem nuk jam në plotësisht atë formën time më të mirë. Ti e si ai memeve që kush shan ai shumë mëngjes se do të zë korrenti, do të jetë një njerëz. Ky është gjithas. Të zë korrenti kush të shan të do. Pse? Ti kur vjen të paktën në MCN, të pushton pozitivitet. Tani unë nuk e di se është ndosë rrugës që nga dalja e. Ju pushton juve nga mua apo jo, jo, ty nga ne se van. Me na marr ne pozitiviteti jot, na merr lumen. Po pse pozitive mu? Je, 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 je. Je, pasi kemi bërë 10 minuta lektore i dëgjoj, do tani se shumë ditën dëgjoj se sot shua. Pa. Ndryshon ti direkt. E kemi gjetur dhe ne po mundohemi një cik, po. Hajt, nuk ka problem. Shiko. Po deshet.
E mirë në fakt është si ndjesi të zgjohesh mirë në mëngjes, po ja që kohët e fundit nuk po e provoj shumë gëzimin orën 5, domethënë. Po e rëndësishme është kur ndizet e drita kuqe kamerës edhe di që po na ndjek publiku jon besnik tashmë, aty kam filluar marr veten. Sa bukur fola. Ua, faleminderit. Bëni çik shiponjë. Mama dhe ti dorë. Se prisin na na u bë çaj. Prisin na u bë çaj. U bë çaj? Kalojmë kështu te titulli i radhës. Opa. O sa do kërcejmë. Le të kalojmë. Opa, opa. Ku do kërcejmë tani në pikë mëngjesit? A është tradhti pëlqimi i fotove të grave në Instagram? Jo. A vash më vash, jo. Po ta shikosh ti emrin aty, like të gjitha profilet e vajzave, siç që ka. Do ketë një shoqë në jetë. Urdhrorej. S'do ketë një shoqë në jetë. Se pas ka temë interesante. Po. Pse s'do ketë shoqë në jetë? I bën like gocave ti? Po pse ti si bën like çunave për shembull? Po s'po flasim për çunat, po për flasim për çunat. Vazhdon se pëlqej, pëlqej shumë. Ai bën like çunave ti. Po. Me adresë fake po. Jo, pse? Pse? Faleminderit. Ore, po themi të njohurit, më po themi modelet ata që janë kështu të palestruar. Po, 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 po i bëra në fakt un like Kendall Jennerit, ajo do të çmendet për mua, do thot ku është ky ti shkoj ta z aty ku është. Po është tradhti indirekte. Çfarë? Ua, më përmbyllin në kamerën. Po, po, po. Dikush do rrihet sot, da ajo nuk jam asun as rri. Po, është pak më e sigurt. Ça janë këto Miromina, nuk është e vërtetë. Më fal. Po pse më duhet i bëj like? Po pse më mos i bëj çka përderisa ndiqë rritë sociale çka ose përderisa përshehet një gjë çka? Nuk është ka një gjë, unë jam me një pari. Like-et janë sinjale për një vajzë tjetër. Nuk ka lidhje. Unë ndiej nevojshme për atë djalin që mund të ketë Romina, vlla Kurajo. Do t'ja dalësh. Vlla Kurajo, ki besim, po pa dhe një gjë, na pyet dhe neve, Kurajo vlla. Jam shumë i shqetë nga kjo pjesa, sepse ai nuk ka Instagram. Ua, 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 që i pas ka bërë, pas ka mbytur në pare. Nuk e dje që kishim nevoj për... Nuk e dje që kishim nevoj për konsult në grup, por do të fillojmë që nga kjo moment pas emisionit, sigurisht. Por unë thash, jam e parimin që nëse dikush ka tendencën për trahtuar, atë gjë e bën edhe në krevat me ju, që këshu kjo është shumë qartë. E fort kjo. Pa. Dhe këshu është, këshu. Jo Instagram, jo po TikTok, jo rrjetet sociale, nuk ka. Keni drejt, por atje vullos gjithmonë. Mos, nuk ka nevojë fare asë për foto, për të bërë like, asë për asgjë. Që deri nuk vjen nga i like, ose i like-u dihet që do shifet. Po, po. Ka që shumë e thjesht, pra që deri vjen nga gjithë tjera. Jo gjithmonë shifet, njo, po, nejse, nejse. Jo gjithmonë shifet. Ka dhe like në story, ka dhe like në story, që se shef njëri, e shef vetëm personi, kështu që është sinjala jo. Mos më thuaj që ti je njëri xheloz. Jo, fare, çeka. Unë xheloz? Jo. Ai ndërkohë duke justifikuar dëgjose. Dëgjoj, më fal po, e preka sot telefonin, më mori një kliente. Po, gjizish. Po ja që, o zot. Nuk e bën. Kurajo, kurajo. Kurajo. Si. Por pse ti bëj ai like një fotoje të një modele? Por unë se vuj këtë gjë, po them për tjerët se unë se vuj se ka Instagram fare, s'ka. Po edhe si po më ja do kishte Facebook, TikTok, ku diun. Hë. Po, dhe pra ty po them edhe se unë s'ka ndër. Po s'do ket. S'ka si të ket. Se çfarë është ai që të merret me rrjetet sociale? Oh, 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 zot, o oh, zot, hapu! Qarë është e që të merit me rrete sociale? Do më thënë, kote sot me pospati rrete sociale? Do më thënë, ore, ka vetëm një numër WhatsApp. Edhe mund të ketë, po maksimumi një foto pasaporte do ketë atë në Instagram edhe kash. Ju lute, me një kompromis të sinqert, vazhdojmë të titulli tjetër. Shqetsova shumë të ne. Po, po, gjithashtu, gjithashtu. Ma kapi një angë, vazhdojmë. Njerëzit me vetbesim të lartë kanë tri zakone të këqija. Një sapo e pam. Po vetbesimi jot i lartë shumë. Jo, vetbesimi jot thujt ulë ti çesë. Preku majat. Nuk është çështje vetbesimi ajo, është çështje territori ose mendimi, mentaliteti. Çfarë është e imja, është e imja, çfarë është e jotja, është edhe imja. Aty. Ata shmangin kritikat e të tjerëve. Si lejojnë që tjerët bëjnë kritika për ta. I shmangin farë, e digjojnë edhe ju. Nuk, ndoshta nuk e bëjnë vetëm për të marrë kritika, ndoshta. Nuk e bëjnë vetëm për të marrë kritika? Jo, kritika merë gjdo kush, se gjdo kush e bëjnë vetëm për të marrë kritika, dhe gjdo kush meriton të kritikohet, si pas mendimin tim. Okay. Se gjdo njeri e bën një gjë gabim njetën e vetë. Po pse penga unë këtu?
Na? Jo, po shumë nga të dyja se ju kam bashk kolege. Jo, se më dojgjë ajo fjale. Pa... Qar? Jo, jo, iq vazhdojni. Po, qar? Me vërbesim të lartë kanë të... Oke, okay. Unë nuk e kam këtë tipar. Ti e ke këtë tipar? Qar tipar? Po, këtë që ledzove, qar tipar? Vërbesim të lartë. Unë pa arroj të një qarë. Më rrëf, pika ti e si rezikjet e like-et në Instagram. Jo, jo, e kam galu dhe atë fast titës. Qyqyr, ne kemi shtrënguar duar tashmë nga partia ime. Aha, bravo. Edhe nuk kemi, pa, koalicioni është... Një bashkimi bën fuqin. Bashkimi bën fuqin, nuk merremi më fare me atë punë. Bash! Osta mirë. Bash! Po, shmangin kritikat e tjerëve. Unë nuk i shmangun, gjithmonë i përqafoj kritikat. I përqafon si, hajde këtu kritikat. Dhe më thonë, në fillim unë e kam një vesë, ti e di shumë mirë. Unë e kam një vesë, gjithmonë them, po pse, po si, po se bëra bë? Jo, jo, ti thua jo, jo. Ti thua jo, jo, po, pastaj reflektoj. Po, e kam të. E vërtet, e kam, e kam. E të lutem. Vazhdojmë, vazhdojmë. Vazhdojmë. Shpërfillin shpesh edhe ndjenjat e tyre. Ndjenjat e tyre? Ndjenjat personale, pra. A, do më thënë, nëse duan diçka, me çdo kush të ta marrin, edhe pse shkelin mi veten e tyre, mi parimet e tyre. Kështu i bje? Jo. Jeme vetë besim të lartë. Nuk ta lejon vetja të ulësh hundën për ndjenjën tënde. Edhe shpërfill. Paf. Po, është për fillë, dhe thoshë, po e gëltisu njërë të një këtë gjënë, nuk po e të duket e këtë tjera, dhe më thëmë, për të rritu së një me të minja. Jo vetëm në dashuri, pra, nuk është vetëm për në dashuri. Pa i ti më bërë. Aha, pra, në të lutëm, mos bjellim i të lajku, të njështë. E cim, ha, të fundi. Kam. Kam, ke, ka. Kemi. Kam besim të lartë të skenarët mbi të ardhmen. Ja, ti për shumë dhe i kishe bërë deri tani një 30 skenar që mund të ndodhë për një like. Po. Unë jo, ishte ato që them, i bën. Bardha në të zezë, zeza në të bardhë. Në të dyja bashkë. Bërë. Në qartë. Edhe bardha në të zezë. Po, edhe bardha në të zezë. Po, e ka nga të kushtë. E ka nga të fletët e zezë. Si e shpjegon këtë që sa për thashë? Mirë, deri diku unë të kjo pjesa jam pak. Që mund të kemë skenarën. Po, kjo, këte kam pjesë... Po, lërën i mëjtë rrjedhë. Jo, po, këte kam pjesë... Po, se kam për një gjë specifike, për shumë, dhe një mardhënja, se një diçka. E kam duke menduar dhe si njëri që mund të kemë plane. Plane bënë, unë jam shumë njëri planeve, unë zdo një janar bëj plane për gjithë vitin, dhe në 31 djetorë. Ja, u thash një sekret. Qa të dondodhi 31 djetorin në ashtë? Jo, nuk bëj për, jo, s'kam teori konspirative. I kam për planin tim personal. Po e pra, qa ke planifikuar të ndodhë, thash, gjatë vitit? Unë thash një sekret do t'i themë, këtu t'i themë gjithë skenarin, gjithë listë. Ka i shtregon kjo live. Okej. Miri, zbuluam tre, ne deri diku gjenim pak vetë. Po andi nga gushti. Qa do ndodhë? Pushime verore. Dujavë do t'i kesh të paktën. Tjetëri. Cira shenja e horoskopit që ka më shumë gjasë të zhduket pas takimit të parë? Opa! Se shenja! E apri të gjeju në shenjë. Këmë ndonë ty? A krepi sa mund? A, pa. Dhe se ti, po, ndoshta. Vizhëresha të zhduket. Kjo po. A krepi, a krepi të jetë. Në kryet e listës që ndronë... Shqytari? A shedhenti jo? O... Po. Shqytari. Që nga të rezikshë? Shqytarët? Po. Po pasaj? Ka ndodhë një herë ty për shumë... E qatë pysu të ty? Këthe u këte i këthe. Ka ndodhë një herë ty për shumë të zhdukesh pas takimit parë? Uff! Ti qënke shqytarë? Uff! Jo ma dhe gafuarët janë të rezikshë. Po ti më se pyet atë, se ashendinti është në bazë të orarit kur ke lindur. Ne, po. Edhe ajo është ku dihon në presorë. Ku dihon në presorë si isha ditë. Kur ke lindë se ditë. Po që të bëjën që si mbanë më në mami, e shikon ma si më talin shokët e shoshet. Po bulli zërë, që së mbanë më mami orën me lindë. Që kështë një pa ashendin, bashkë gjitharën aty të gjithë. Kam gjithë bërqapin, jam vetë shpalur. Më ndërkotë peshqët. Ka zhjetë brejtjafën. E kam zhjetë dërqaka. Bravo, zemra, ashtu. Zgjodha orë në lindjes. Zgjodha dhe shenë horoskopit. Zgjodha zhjetë më biljet.
Po, vetëm kjo ishte, vetëm shigjetari. Vetëm shigjetari. Në kryet listës pra ishte shigjetari që ishte... Po, përsa përsa kanë ta shigjetari, se së pare njofshë. Asun si njerës. Po, ja, se din, po vetëm nga fjallë... Ja, i pikin nga takimi. Në kryet pak mikrofonin se ka vajtur në një pozicion tjetër, jo fort të favorshëm. Mund të dëgjojmë... Mediatik. Mund të dëgjojmë zërin e brëndshëm të ndin. Kërë një letër. Kur të gjithë zërin e nënës. Vazhdojmë, kemi titull tjetër? Kemi titull pa tjetër. Duhet kemi dhe një, kam përshtypjen. Pas kam kokë si shtrem. As një spas kemi. Ua, po ma ish një plan e sot, mos më kap një fare, që e kam dramë. Po ja, më kap një mund, që kam një bishtalit së më duket. Si kam? A, oke. Mirë pas, kam thjeshtë rrimë shtrema. Atere, shigjetarët, si përfundim, në bas takimit të parë, kishte shumë gjasë që të zhdukeshin. Të iknin, mos dukeshin më fare. Po, di, unë është ke, që të të blajot? Po, letë bëjnë më qatë duan të ke fundit. Që pun kemi në me ta? Unë jam dash, u bë takimin gjela. Si dhajnë, da. Po, letë të ikin, da. Jemi live, a, jeni live, unë prapë dhe kjo, është kesh, është kesh. Mirë, të fillem me prezentimin e tëftuarve ditë në sotme, se kemi, mashallah, kemi dëftuar. E nisim me profesionin e kushinjerit, me gatime dhe fundu të apyrem. Pas folim për një mbëshirë të shëndetshme, do shkojmë tek paninet. A, dhe aji është eksperti i panineve, po jonë Shqipëri. Dhe jo vetëm nishi e as 2, as 3, as 4, as 5, as 6, as 7, as 8, as 9, as 10, as 11, 50! Po, pra, 50 të tila. 50 shie. 50 shie. Po, mbi 50 të tila. Dhe aji sot vjen në studio dhe nga tregon për jetën e ti, eksperiencen, si ka arritur që të realizoj këto gatime ka ish speciale dhe a i ka filluar që gjitha këto prezentime ose plotson dëshirat e njerëzve edhe në rjetet sociale a i thot Armando, më konkretisht. Armando i stene. Po, i thot që qëfar do një të gatuaj unë përsot, qëfar recetit e kesh ti qef, qëfar panin e ke ti tjetëri dhe i gatuaj në daj. Po një panin e dhe në sjeli sot, ja. Po, do i ketë futur në gjemet ka sjet që ka Italie. Po, pëse më mund bëj dhe këtuaj se panin e të shumë thjesht bëj, shu shu. Ja, i njëri ekspert i paninëve që ka bërë sa panin e një të datë. E qëmë të këndi krenarit, i bën paninet. Ti bën të dy bashk. Të dy bashk paninet. Me gjithë se sot nuk të takimi vetëm për paninet në studio, da kemi dhe për jetën e ti, se si ka ikur në Itali, jeta e një emigranti, edhe më pas se si ka rritu që të ndërtoj edhe biznes në ti atje. Okej, më pas, do të kemi në studio, o zot i math, o të shemi sot, nuk ti, nuk ti. Për kënë gjitho... është në këto rastet që tëftuarit në kanë me aq qef, me aq dëshirë, sa Anastasia Sevo ka prerë biletën nga Italia për të ardhur posaçërisht në emisionin tonë. Por më parë ka ndaluar në Vlorë, sepse ka marrë me vete. Gjyshe! Gjyshe në saj, plot 83 vjeqë. Një gjyshe labe pas pak në emision për të folu për marrëdhënien. Ska një pasur kur gjyshe 83 vjeqë. Unë i kam pik të dobet gjyshet. Valaj, po, e zdi po presim të takojmë. Është, ka i marrëdhënje shumë veçantë me mbesën e saj, sepse Anastasia gjithkon e pushime verore e kalonte në Shqipëri, edhe pse ka qenë emigrante në ko që fare vogël në Itali, po që lidhjen me Shqipërin dhe është më tepër me gjyshërit e ka shumë të veçantë. Ajo vjen her pasere, i bën surpriza, e poston në rjetet sociale dhe ne kemi fatin që t'i kemi të dyja sot në studio. Dhe ishte shumë e bukur një video ku ajo i bën atë surprizën e thësë, ku je moj? O, je bukur! Shumë e bukur e video dhe sot shikojmë edhe marrëdhënien e tyre se si është. Megjithse, ne Anastasin do t'a falenderojmë që ajo po se atë qërish për vjenë për emisionet, por fokusin do të kemi të gjyshe. Po, në stohi gjyshe. Dhe më pas do të kemi tëftuar Francesca Hysin. Një nga gjadën. Po, një nga gjadën. Një nga gjadën. Një nga gjadën. Një nga gjadën. Se për e shetë në fakt, Francesca është të duket shumë e bri, shumë pisnike, shumë elegante. E ti thua është gjadë. Është gjatë në shpirt, është rebele në shpirt. Po, do të ketë patitin, se ndryshës si do ishte pjesë e këti formatit, gjatët në MSN, dhe do të kemi Francesken për zbuluar më shumë për jetën e saj, se si u bë pjesë e këti formati, a e ka marrë mali për të aktruar, për shënë pjesë e showve, sa mund të kënë gjellur, dy janë lajthaj në Shqipëri, se tashmë janë të duhe gjithë në dhe. Dhe që po ndodhë tashmë me gjithë, le themi, aktorët e estradës shqiptare, gjithashtu në djerin time,
Francesca ka projekte për të shfaqur në shfaqje teatri të ndryshme. Po, është kështu, ka qenë gjithmonë aktive dhe madje ka nisë me regjin në mos gabojnë fillimet e saj, kështu që është një regjisore shumë e mirë përveç se aktore dhe moderatore së fundit. Po. Që kështu da kemi vetëm pas pak dhe në pas do tjeta i mërësit në ditë sigurisht, përderisa... Po, që prapë është surprize, sot. Po, po, ashtu është, po, njërë në dy ditë surprize. Surprize. Po. Are, si po, po. A shpëtej për pas këtyre memeve të sot, me është e sigur që zdo në thotë më, zdo në flasim më me kojë. Jemi mësuar që kërnare në bënë surprize, po të paktin janë surprizat shishme, janë surprizat mira. Po, te ka po qiftë, ori e kjetë, levrek, rapash, I qanë, shia e recetave të krenarit është fantastike, i lumshin duart. I lumshin duart. Romina, lumshin duart, duart. Romina madje, Romina e ka bërë tashmë si ves edhe i ka rënë për shkurt, nuk gatuan më në shtëpi, merë qa bënë krenarit. Bravo, zemra, bravo. Zotin, bravo. Më shia unë dorat i qatë tem. Jo, gatuan shumë mirë, në fakt. Okej, po më pësë më thonë, kam shumë vite që e njofë krenarit, disi gatuan. Ke shumë vite, po ne po e mburim, më shi. Po dakord, më kash. Jo, po më bën një prezentim për krenarin. Jo, po, ne po ta themi kështu se jemi në emision. Rof, sti falemderit. Falemderit, krenar, pun të mbarë sot, kur të të vi radha, ndërko. Ta një ti ke bërë vetëm një gabim. Ua. Vetëm një gabim. Në kash ko, si nuk e ke pyetur një krenarin që farë shenjë horoskopi është? Ua. Qarë të mbaj këshu, po, po. Stopë, sa ta mbyllim. Qfar shenje mund tjetë krenarin? Së po thema krepë, se kam një raport të të meshëra krepët. Nuk e di, nuk e di, se kam i den. Gafore jo një. Si dem më duket. Dem? Po që të thot që është mes ushimeve dhe... Jo, jo, nuk është në pështi. Pa që të duket, po ja du të apysë. Demo? Nuk e di. Do të apysë, do i bëj një horoskop të veçantë. Po, duhet, duhet, pas këti horoskopit. Pas këti, ndjekim. Dashi, sot do ndjeni më të sigur në vetë vete dhe kjo gjë do ju ndihmoj që të ndjeni gati për të përballur me çdo lloj sfide profesionale. Nëse jeni në një lidhje, partneri do ju qëndroj gjithë kohës pranë, do ju lëvdatoj, do ju dashuroj dhe do ju bëj të ndiheni më të përkëdhelurit në botë. Ju beqarët më mirë lërjani gjërat e rastësisë dhe keni për të pasur më shumë fat. Në punë mos lejoni t'ju bëhet asnjë padrejtësi dhe mos u ndalni para asgjëje. Ju keni cilësi të vëra dhe mund të arrini gjithçka. Buxheti do të jetë më i mirë, por ju sërish do dini si të menaxhoni gjendjen që të mos keni vështirësi. Demi, nëse keni vendime të rëndësishme për të marrë, sot është momenti i duhur. Dielli do favorizoj mjaft objektivin. Nëse keni një lidhje, jo çdo moment do të jetë i qartë. Shpesh do ndiheni të mërzitur dhe do keni vështirësi. Mendohuni dhe hidhni hapat e duhur në favor të dy palëve. Për ju beqarët mund të ketë vetëm mundësi për dashuriçka të ndërlikuara dhe asgjë më shumë se sa aq. Në punë do bini në sy për sjelljen tuaj dhe përgatitjen. Do çmoheni edhe për motivimin dhe këmbgulljen për të arritur atje ku doni. Në planin financiar ndërkaq, gjendja nuk do të jetë as pak e shkëlqyer, por as shumë e keqe. Binjakët, sot do të shprehni ndjenjat me pasion dhe entuziazëm, prandaj edhe gjërat do ju ecin aq mirë. Nëse keni një lidhje, rreshtni se krahasuari marrëdhënien tuaj me çiftet e tjera që keni rreth rrotull, sepse nuk keni as kushtet dhe as tipet e njëjta me ta. Nëse ende nuk keni filluar dot një lidhje, sot do jeni me humor shumë më të mirë dhe më të hapur ndaj takimeve të reja. Në mbrëmje ndërkaq do bindeni për dikë dhe do filloni të mendoni seriozisht për një lidhje. Në punë do jeni ambicioz dhe do kërkoni gjithnjë më shumë nga vetja. Edhe buxhetin do ta menaxhoni me përkujdes dhe asgjë e keqe nuk do t'ju ndodhë në këtë ditë tuajën. Gaforia. Sot do jeni pafundësisht ambicioz dhe do ndërroni edhe më shumë nga sa mund të arrini. Nëse jeni në një lidhje, mendimet tuaja nuk do të jenë në sinkron me ato të partnerit dhe në disa momente mund të keni edhe kontradikta së bashku. Gjithsesi do të keni një cilësi, do flisni hapur për çdo breng që ju keni. Ju beqarë do adhuroni edhe aventurat kalimtare, kështu që sot edhe po të doni nuk do të mbeteni më vetëm. Në punë gjërat do avancojnë edhe më shumë, vetëm se nuk duhet të bëni gabim që të ndiqni me sy mbyllur ato që do ju thonë kolegët. Për të përmirësuar financat, mos bëni çdo lloj sakrifice sepse mund të pendoheni. Luani, inteligjenca dhe aftësia juaj për të komunikuar do të jenë aleatët më të mirë për të kaluar një ditë të mirë. Saturnin do e keni gjithë kohës në krah dhe nuk do ju ndodhin as pak probleme. Ju të dashuruarit në mëngjes do jeni pesimist, por pas disa fjalëve të ëmbla që do ju thot partneri, zemra do filloj t'ju ngrohet pa mas.
Orët e pasdites do jenë të veçanta dhe të mbushura me surpriza. Ju beqarët duhet të tregoni të sinqertë dhe të vërtetë me ata që do ju joshin, pasi vetëm kështu mund të hidhni më pas hapa të sigurta. Në punë nuk do keni vështirësi, por as arritje të mëdha. Tregoni sa më të duruar, financat do kërkojnë vetëm pak më shumë objektivitet që të jenë të qëndrueshme. Virgjëresha, për çdo hap që do hidhni duhet të reflektoni disa herë sot, pasi vetëm kështu do shmangni problemet dhe vështirësitë. Nëse jeni në një lidhje, do të ndani aktivitetet përbashkëta me partnerin dhe kjo do ju afrojë akoma më shumë. Me qetësi dhe këmbgulje do ja dilni mban me sukses. Ju beqarët ndërkaq do të keni shumë pretendent sot dhe do ju rritet goxha mendja. Kujdes sepse edhe mund të gaboni. Në punë ndërkaq nuk do keni shumë besim tek vetja dhe ka mundësi të mos i arrini ato që doni. Nuk do i dëgjoni as këshillat e kolegëve. Buxheti nuk do të jetë i keq nëse arrini të shpenzoni me limit. Peshorja, planetet do ua ndryqojnë jetën sot dhe mund të ketë edhe disa ndryshime që do ju mbushin plot me optimizëm. Nëse jeni në një lidhje, do e kuptoni atë që mendon partneri vetëm duke e parë me sy dhe zemra do ju rrap fort kur ai të përgatitet t'ju bëjë propozimin e jetës. Në disa momente mund të keni edhe surpriza prej tij. Edhe ju beqarët do takoni personin i cili do ju tërheq mjaft fizikisht dhe moralisht. Në punë do jeni të ndërgjeshëm për çdo hap që do të hidhni. As energjia nuk do ju mungojë as pak. Financat do fillojnë të normalizohen pak nga pak, kështu që do të jeni më të qetë. Akrepi, sot do i kushtoni më shumë rëndësi shoqërisë dhe ka mundësi të mos keni kohë për gjërat e tjera. Ju të dashuruarit nuk do keni një ditë perfekte dhe të mbushur me emocione, megjithatë gjërat do ecin në rregull dhe nuk do hasni probleme serioze. Dëgjojni me kujdes këshillat e më të mëdhenjve. Ju beqarë do keni nevojë të josheni nga të tjerët edhe pse në fakt nuk do ndiheni gati të pranoni ftesa. Kujdes sepse disa mund të mërziten dhe nuk do keni më mundësi t'i afroni. Në punë, jo se nuk do jeni të zotët, por zënkat me kolegët do aprishin humorin dhe dëshirën për të ecur përpara. Në planin financiar do të ketë disa përmirësime të vogla. Shigjetari, Hëna dhe Saturni së bashku do ju nxisin të reflektoni edhe më shumë sot. Vërtet mund të kaloni disa vështirësi të vogla, por do ja dilni në çdo fushë. Nëse jeni në një lidhje, mos bëni shumë pyetje, por dashurohuni ashtu si ta ndjeni. Në mbrëmje ndërkaq mund të kaloni edhe disa momente romantike. Ju beqarët do mendoni shumë dhe nuk do dini as se ku jeni. Për fat të keq, nuk do e fillojnë as sot lidhjen e menduar beqarët. Në punë me pak mundim dhe mbështetje do i arrini që të gjithë objektivat dhe do ndjeni krenar për veten. Edhe në planin financiar do planifikoni gjithçka përpara se të shpenzoni. Britsjapi, gjërat në përgjithësi do ju ecin mirë gjatë kësaj dite. Vetëm nëse bëni ndonjë gaf të tepruar, gjërat mund të marrin tatpjetën. Nëse jeni në një lidhje, marrëdhënia do forcohet akoma më shumë. Do i konkretizoni disa nga ëndrat më të mëdha dhe do ndjeni të plotësuar. Zemra ka për t'ju rrahur akoma dhe më fort. Ju beqarë do jeni me shumë fat gjithashtu dhe do e gjeni personin që keni kërkuar prej kohësh. Në punë duhet thjesht të mos nxitoheni dhe të tregoni më të duruar që të arrini atje ku ju dëshironi. Asgjë nuk do jetë pamundur. Në planin financiar do e ruani për herë kontrollin dhe nuk do keni vështirësi. Ujori, sot dita nuk do jetë shumë e mirë për ju. Nuk do jeni shumë prezent për ata që kanë nevojë për ju dhe do merrni disa kritika. Nëse keni një lidhje, partneri do ju kritikojë për mosqenien të drejtë për drejtë kur i flisni. Nga ana tjetër, ato orë që do kaloni me të, mundohuni të bëni edhe disa lëshime dhe të mos kapeni për gjëra elementare. Ju beqarët do adhuroni të qëndroni vetëm edhe sot, kështu që do i mbyllni dyert e zemrës. Në punë, ndërkaq që metodat tuaja të punës do jenë në kundërshtim me ato që ju kanë sugjeruar shefat, kështu që debatet do të jenë të vazhdueshme. Në planin financiar do rrezikoni shumë nëse shpenzoni pa llogari. Peshqit, Hëna do të ketë ndikimin më të madh gjatë kësaj dite dhe do të jeni më të butë dhe më të ndjeshëm. Bashkëpunimi i saj me Saturnin do ju bëjë edhe më të pjekur. Nëse jeni në një lidhje, do arrini të zgjidhni që në mëngjes mos marrveshjet e vogla dhe më pas do e kaloni ditën qetësisht. Perspektivat duken goxha të mira. Ju beqarë do i lini pas krave marrëdhëniet pa të ardhme dhe sot do hidhni hapat e para drejt diçkaje shumë serioze. Në punë çdo gjë do e bëni me qetësi dhe pasi ta programoni me kujdes. Asgjë nuk do ju shkojë keq. Me shpenzimet do ju duhet edhe më shumë diplomaci. Ky pra ishte edhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.